Ato që të flasin, po thjesht për support, thash le të bëjmë një duartrokitje. Patjetër. Jemi këtu për këtë, jo vetëm për atë që do të qëndrojë anonim, por për këdo që ka nevojë për ne. Jemi këtu me sa mundemi. Valbona gjithmonë, faleminderit se ke qenë mbështetëse në çdo event që kemi bërë, faleminderit shumë. Faleminderit, një duartrokitje për mamin tim se është cancer survivor. Mami. Patjetër, bravo. Mami më ka rritur se ka qenë shumë moderne, open-minded dhe me shumë sportivitet që më ka mahnitur se si e ka menaxhuar ajo kancer. Dhe sa po mori lajmin që i thanë që ke kancer, vajtëm direkte në mall dhe tha: "Unë do blej një fustan për veten time." Nuk e di kush tjetër e do fjalën. Edhe unë jam survivor of breast cancer. 34 vjet. Ka hequr breast cancer në Shqipëri. Bravo. Bravo. Jemi shumë të gëzuar që të jemi këtu mes nesh. Bravo. Edhe babai ka filluar. Po babai do të thotë dy fjalë? Po, të falenderoj që supportin që kemi bërë për mësimin. Faleminderit. Edhe ne të falenderojmë, jemi lidhur me djalin dhe me nusën. S'ka gjë. Edhe babi të skin cancer. Ka kaluar skin cancer. Babai, keni kaluar skin cancer? Cancer të hundës. Yes, jam operuar këtu Oh, apo. me kancer të lëkurës në kanalet e hundës, edhe jam shumë mirë për të. Jemi shumë të gëzuar që të kemi mes nesh sot. Ka njëri tjetër që do fjalën?